Pas shumë vitesh negociata, sot u nënshkrua në Rom marrëveshja me Italinë për njohjen reciproke të pensioneve. Marrëveshja në thelmje sigurime shoqërore mes të dyja palëve. Përfitues pritet të jenë qindra mijëra shqiptarë, të cilët prej 3 dekada shpresin që të njëjtë drejta që janë vitet e punës për efekt pensioni. Njëkohësisht përfitues do të jenë edhe ata shtetas italian që punojnë në Shqipëri. Pas miratimit në Senatin Italian të marrëveshjes, zyrat vendore të sigurimeve shoqërore në shtetin fqinj dhe në Shqipëri do të nisin nga puna për përllogaritjen e kontributeve që kanë paguar qytetarët shqiptar dhe ata në Itali. Në varësi se çfarë vendi ku jetojnë qytetarët, aty do të marrin edhe pensionin e tyre, duke i bashkuar vitet e punës si në Shqipëri edhe në Itali. Kjo mund të konsiderohet natyrshëm marrëveshja më e rëndësishme që i vjen në ndihmë rreth 490.000 shqiptarëve të cilët do të përfitojnë pension nga puna e tyre në Itali. Për këtë marrëveshje, çfarë do të përfitojnë shqiptarët në Itali si pasojë e kësaj marrëveshje, sa është numri i tyre, por gjithashtu do të flasim edhe për qytetarët italianë që do të përfitojnë nga kjo marrëveshje nënshkruar pra ditën e sotme midis Shqipërisë dhe Italisë. Për gjitha këto kam kënaqësinë që të kem studio zotin Fatos Çoçoli, ekspert ekonomie. Zoti Çoçoli, përshëndetje, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën, kënaqësia e imja. Ke të drejtë, është një ditë e shënuar, janë 15 vite tashmë, pra një dekadë gjysmë dashuri lirë që bëjmë përpjekje, kuptohet që më të interesuarit jemi ne. Pse ka gjatë? U desh shumë kohë sepse në radhë parë është një sforco buxhetore, të kesh me qindra mijëra emigrantë të një vendi jo antar të Bashkimit Evropian, është shumë e vështirë sepse ti bën një precedent, se ndërkohë që ke emigrantët shqiptar, ti ke emigrant nga Maroku, ke emigrant nga vendet të tjera jashtë komunitare që quhen, pra jashtë Bashkimit Evropian, kështu që për shtetin italian nuk ka qenë e lehtë. Do krijojë një precedent dhe janë edhe një fond i konsiderueshëm që do vjet në lëvizje në vitet e ashme, ndoshta që disa muaj pas në shkrimit të marrëveshjes, sa po të përcaktohen kontribute dhe cilët nga një armate madhe, emigrantës shqiptarë që e përfitojnë të drejtën e të paturit pension nga shteti italian për shkak të viteve të kontributeve të sigurimeve shoqërore në shtetin italian. Po, do të kemi mundësi që ta zbërthejmë, le të themi edhe përsa i përket viteve të punës, së konvertimit të tyre, duke qenë se kjo marrëveshje i përket të dyja palëve, apo jo do të kemi një bashkëpunim midis Shqipërisë dhe Italisë? Po, është reciproke. Pra, vlen si për emigrantët tanë në Itali, që janë me 10 herë më shumë se sa që kemi ne emigrantë i quajmë kështu në thojza italian në Shqipëri, kemi shumë italianë që punojnë tukë ne, që kontribuojnë në sigurimet tona shoqërore dhe kuptohet që është një marrëveshje siç e thotë edhe emri reciproke. Pra, bulon me fondet e sigurimeve shoqërore të dyja palët. Po përfituesit më të mëdhenj jemi ne. Patjetër, nisur edhe nga numri. Nga numri 20-30 herë më shumë do të disbursohen me 10 miliona euro nga buxheti i shtetit italian, sepse edhe përfitimi i tyre nga djersa e emigrantëve tan ka qenë shumë më i madh se sa ç'është përfitimi jon nga djersa e punojësve italian këtu. Po, ndalemi tek tabelat, flasim për gjitha pikat që ju zoti Çoçoli keni përcaktuar. Atyre ne kemi shqiptarët që kanë punuar në Itali dhe që aktualisht janë atje në pension, por që ende nuk e kanë përfituar këtë pension për një arsye ose për një tjetër. Ndoshta nuk kanë marrë naturalizimin, nuk janë kthyer në qytetar italian dhe nuk përfitojnë për shkak të faktit që duhet të jesh qytetar italian pa të përfitosh një pension pleqërie, sepse me të drejtin serti e përmendi, janë 3 deri në 4 lloj brenda marrëveshjes, lloj pensionesh, pra kategorisht përfitimesh, kategorisht që merr një emigrant shqiptar. E para është ajo që u tha pensioni pleqërisë, pra le të themi ke punuar 20 vite në Itali dhe për aq vite sa ke punuar të lidhet një pension 400, 500, 800 euro, saç është të situash pjesa e kontributit që ti ke patur do të llogaritet me një formulë. Ja, janë bërë 2 takime deri tashti nga grupet e punës me ekspertë të institutit tonë sigurime shoqërore me institutin për katës italian. Po, kategorit 3, pensionin e pleqërisë. Është pensioni i invaliditetit. Invaliditetit. Pra, në rast se ti ke punuar, je për fat të keq e dëmtuar, do gëzosh pensionin e invaliditetit, edhe po të jesh në Shqipëri, po të jesh kthyer. Është edhe pensioni i sigurimit për papunësinë. Ti ke punuar në një supermarket italiane, pastaj ka falimentuar, nuk janë të paktë ata, janë ndoshta me qindra në mos mira me emigrantë tanët, dhe ti nuk ke përfituar nga ajo që quhet sigurimi i papunësisë që e kanë marrë kolegët e tu italianë.
je këtyre në Shqipëri ose ke ngelur në Itali, por sërish nuk e përfiton drejtani. Tani je këtutje me këtë marrëveshje do ta përfitosh. Pensioni i tretë është ajo që quhet pensioni i sëmundjes. Pra në rast se ti ke një periudhë kohore për cilën ke qenë i sëmur, në bazë të sëmundjes mund të ke qenë disa ditë, javë apo edhe muaj, por nuk e përfituar drejtani, sepse nuk e ke statusin e qytetarit italian. Përmes kësaj marrëveshje ti përfiton edhe atë që quhet rimbursimi i shtetit italian për një sëmundje që ke patur gjatë kohës që ke punuar në Itali. Po, po çfarë mund të themi për vitet e punës, zoti Zhoçoli? Ka shumë shqiptarë të cilët kanë bërë disa vite pune në Shqipëri, pastaj një pjesë të mirë e kanë kryer në shtetin e fqinj, në Itali, por ndërkohë edhe anasjelldas, ndoshta mund të kenë më shumë vite pune në Itali dhe më pak në po, në Shqipëri si bën konvertimi. Një emigrant shqiptar që ka qenë në Itali, ka punuar në Italinë e Jugut, pastaj është kthyer si fermer, ka hapur një biznes të tij, ka hapur një serë, nuk janë të pakët, janë më mira që janë kthyer nga Italia, nga shteti i fqinj dhe punon këtu, ndoshta është i vetpunësuar dhe është i siguruar në sigurinë shoqërore. Dhe i lindet drita për vitet e punës këtu për të marrë pension. Ndërkohë ka punuar 20 vite në Itali. Çfarë ndodh? Quhet ajo që bashkohen kontributet shoqërore. Pra, i njihen nga shteti jon pa 20 vitet që ka punuar në Itali dhe për pjesën që ka punuar në Itali. Se duhet qartësojmë që shteti italian ka të përcaktuar mirë 20 vite pune. Shteti italian thot për X vite pune që ti ke punuar tek unë, por kushti i vetëm është që të mos kesh punuar në të errët, pra të mos kesh punuar në të zezë, në të zezë, në jargon. Po, por të kesh kontribuar në sigurimet shoqërore italiane, sepse le të themi që ky emigrant le të marrë një fermer, X nuk ka rëndësi, por janë raste konkrete i lirë. Dhe ka punuar pikërisht 20 vite në një kooperativ bujësore në Itali, Bashkim Fermerësh Italian. Dhe këto 20 vite ka qenë me punë me kontratë të rregullt. Ka marrë le të themi 1200 euro. Dhe nga këto shteti italian i ka paguar për sigurimet shoqërore 300 euro. Dhe 900 euro i ka mbajtur si pagën e tij që ka marrë gjatë këtyre viteve. Këto 300 euro konvertohen në vite pune për pensionin që do të marrë në Shqipëri. Dhe nga buxheti i shtetit italian, jo nga buxheti i shtetit ton. Të nuk kupton marrëveshja. Është buxheti i shtetit italian që për këto 20 vite pune do në bazë të një formule nxirret, le të themi, i takojnë në muaj të marrë 300 euro. Nga 20 vitet e punës atje. Dhe 300 euro çdo muaj ja disburson. E qartë. Buxheti i shtetit italian këtu. Kjo është pse ne themi që kemi shumë përfitime sepse më shumë emigrant kemi ne krahasim me emigrantët në thojza italian në Shqipëri. Do të ndalemi pak tek dokumentat që duhet të dorëzojnë të gjithë shtetasit shqiptarë që jetojnë në Itali. Janë disa dokumenta, kopje e dokumentit identitetit e legalizuar nga autoritetet konsullore italiane në mënyrë që ti të njihesh që jam filan person XY. Certifikat e rezidencës, pra në qofë se banon këtu, do marrë certifikatën që janë banor në Shijak, në Durrës, në Tiran, kudo ku banon sot, dhe sërisht duhet të kesh datën e sakt të hyrjes përfundimtare në Shqipëri. Mundet edhe të mos jesh në Shqipëri. Kjo është në emira e kësaj marrëveshje, është e plot. Mundet nga Italia ke kaluar në Greqi, apo ke kaluar në Angli, apo në Gjermani, ke vazhduar punën atje. Po ndërkohë, ti mund të kesh punuar 5 vjet, mund të kesh punuar 10, 15 vite në Itali. Sërisht, në momentin kur ti, qofsh në shtetin Gjerman, qofsh në shtetin e Britanisë së Madhe, qofsh kudo ku të jesh, merr të drejtën e pensionit, për vitet e punës që ke bërë në Itali, kjo marrëveshje është efektive. Po. Për Shqipërinë, po e po. Pra, edhe nëse e kthyer në Shqipëri, po ndërkohë ke punuar atje X vite. Ndërkohë, një nga pikat e rëndësishme është edhe vërtetim për ndërprerjen e punës, po, sepse duhet të saktësosh pranë autoriteteve italiane se për sa kohë ti ke punuar në këtë shtet dhe ke patur një kontratë me detyrimin e derdhjes së sigurimeve shoqërore. Është thelbësore kjo i lirë. Pra, ti duhet vërtetosh që i ke dhënë kontribut nga puna jote, jo në të zezë, siç e tham, jo ilegale, shtetit italian. Në atë moment të lindet drejta të marrësh përfitimin e viteve të pensionit për sa kohë ke punuar. Kjo është si thua ajo grila e dokumentacionit që jo vetëm po ti jesh në Itali, dhe ke dalë në pension për shkakun. Dhe këto vite ende nuk të janë njohur, se ky është problemi më i madh. Ne kemi jo pak, e përmendëm aty rreth gjysmë milioni qytetarë tanë. Por një pjesë e tyre kanë shkuar që në vitet 90, në vitet 2000, kanë mbi 30 vjet, 20 vite pune.
Prandaj shumë e rëndësishme kjo marrëveshje. Po, do të kalojmë tek tabela tjetër, pa do mendja është edhe e fundit. Po, po kemi një tabelë tjetër me ndikimin e gjithë. Si e përfitojnë pensionin shqiptarët në Itali, emigrantët shqiptarë në Itali? Tu kemi dokumenti i rezidencës, pra që je banues në Filan qytet apo në Filan shtat. Lehen e qëndrimit. Lehen e qëndrimit të rregullt, një raport punësimi të vlefshëm, pra që ke një kontratë pune, në mënyrë që të njihen pastaj vitet e punës dhe quhet mungesa e muajve ekonomik. Do të thotë që ti për një periudhë kohë nuk ke arritur të gjesh punë. Nuk ke arritur të punosh. Le të themi ke qenë 6 muaj pa punë, 8 muaj pa punë. Por ama ke qenë i regjistruar pranë një autoriteti italian me si kërkues për punë. Këtë dokument duhet ta paraqesësh. Në mënyrë që edhe kjo kur shuma e për të mirëmbajtur ty në ato muaj është jo më e madhe se sa përfitimi i pagesës sociale në Itali, pra sigur të merre pagesën e papunësisë në Itali, atëherë ty të lindet drejta që ta përfitosh. Prandaj tham, Ilir, në fillim, jo vetëm pension pleqërie, jo vetëm pension invaliditeti, po edhe pension i sigurimit të papunësisë. Po qartë, të shumta madomendja janë rastet kur të shqiptarët kanë punuar në xezë dhe kanë të pamundur që ta vërtetojnë diçka të tillë. Me mira vetë, me mira. Çfarë është parashikuar në këtë marrëveshje për qytetarët? Është pamundur sepse marrëveshja është ligjore. Marrëveshja bazohet mbi vullnetin e dy shteteve. Jo më kotë të thamë 15 vite. Do të dashur shumë vite për ta bindur qeverinë italiane. Dhe jo më kotë kryeministri jon përmend emrin e kolegës së tij kryeministres italiane. Pra, ka qenë një vullnet i qeverisë italiane që kjo marrëveshje të bëhej më në fund realitet. I kësaj qeverie që kemi sot, ne duhet të jemi mirënjohës, sepse ne nuk e kemi në tabelë këtu, ka qenë tabela e parë që kishim përgatitur, por janë rreth 150 milion euro i dashur Ilir, pavarësisht se fillimisht duhet që rreth 4000 pensione do të trajtohen. Po pastaj mirë, të gjitha këto fonde do të akordohen në shtrirjen kohë, domethënë. Kjo do të akordohet në shtrirjen kohë, po thua 150 milion euro për emigrantët shqiptar për një vit. Nuk është pak. 4000 pensione, sikur ti konvertosh mesatarisht me shifrën që merr pension, edhe pensionin minimal një italian që është mbi 800 euro, se ne këtu e kemi pensionin që e di minimal rreth 100 euro. Pra, nuk është pak. Janë shifra mesatari, pensioni mesatar, më thënë do të jetë 700 deri në 1200. Po, aty lëviz, në ato shifra, por nuk ke pension 9700 euro. Çfarë mund të themi për qytetarët italianë, të cilët janë të pak në fakt që zgjedhin që të emigrojnë në Shqipëri, por më së shumti moshat e treta ama vijnë që të jetojnë vitet e fundit të jetës në qytetet bregdetare. Janë pensionistë që të rrëgjin rrogën nga pensioni italian. Dhe me ta durat nga pensioni tyre bëjnë edhe jetë mirë. Por kemi punonjës italian në moshë pune, qoftë të ri, qoftë edhe në moshë më të madhe, që janë në disa ndërmarrje, jo vetëm ndërmarrje italo-shqiptare, por edhe ndërmarrje shqiptare, për shembull një kuzhinier, shumë të mirë italian, apo në fusha të tjera. Ne kemi 32.000 qytetarë të Italisë që banojnë në Shqipëri dhe punojnë këtu. Shumica punojnë. Pra mund të quhen rezident apo jo? Po, kemi edhe pensionist, po ata në fakt e marrin pensionin 100% nga Italia se atje kanë punuar. Po të punonin këtu, kjo marrëveshje do ishte e vlefshme për ta. Pra, për gjithë ata italianë, janë diku aty ke 8.000 të tjilë, që janë të punësuar këtu, nuk janë si përmarës. Pjesën më e madhe i kemi si përmarës, që ofte edhe të vegjit, dhe shumë mirë, sepse si përmarës i sjedhë shumë energji dhe shumë punë, edhe kapital. Por ndërkohë ke edhe punojës italian të kompanive të ndryshme, o shqiptare, o italo-shqiptare, ose të rësisht italiane. Këta përfitojnë nga kjo marrëveshje, sepse për vitet e punës që do kenë në Shqipëri dhe ka kontribuar tashmë në buxhetin e shtetit shqiptar, pra është krahu i kundërt. Ata do të marrin një pjesë të parave nga buxheti shqiptar. Për llogaritet mund të jenë deri diku aty ke 12 milion euro, po 12 milion me 150 milion euro. Në të gjitha këndvështrime duket se shqiptarët janë përfituesit kryesor në këtë marrëveshje, po sepse është dhe morali, më fal që po të ndërpres. Morali është që ti ke kontribuar në skemën e sigurisë të Italisë. Po. Ke marrë kontributin atje dhe të takon ligjërisht të marrësh një pjesë të atij kontributi që i ke dhënë shtetit italian. Po. Gati dy dekada në Mosgaboj për të arritur në këtë marrëveshje. Çfarë mund të themi për implementimin? Kur do të fillojë të implementohet ajo? Sigurisht që do të kalojë nëpërmjet disa procedurave shtetërore. Në radhë do të ratifikohet po në Senatin italian dhe në Parlamentin shqiptar, sepse është reciproke. Janë detyrime të dy të buxheteve të ndërsjellta. Pastaj kjo mund të kërkojë ndoshta disa muaj. Pastaj ke përcaktimin e formulës se si për çdo kategori pensioni
pam që janë disa pensione, por kryesori është ai pleqërisë, kuptohet, pasi ke mbushur moshën për pension, do të llogaritet kjo formulë. Do jetë një formulë tjetër për punojësin italian në Shqipëri, do jetë një formulë tjetër për atë në Itali. Dhe në bazë të sasisë kontributeve, mos harojmë gjithnjë, gjithçka lidhet me kontributin që ti si shqiptar ke dhënë në buxhetin italian apo ti si italian këtu në Shqipëri ke dhënë në buxhetin tonë. Zoti Çoshori, faleminderit shumë për gjitha shpjegimet, ehullësishme edhe të qarta, ashtu siç bën. Duhet se është një moment i vlefshëm vërtet për gjithë emigrantët tanë që kanë derdhur diës dhe kontribuar me punë të regjistruar, kuptohet, në shtetin e Shqipërisë. Në mënyrë absolute një lajm i mirë për gjithë shqiptarët që jetojnë në Itali. Faleminderit edhe një herë.